Doktor Mirëmëngjes. Duket se ka një rritje të shpejtë të infektuarve me COVID-19, në të njëjtën kohë kemi edhe numër të rritur të shtruarve në spital, të intubuarve, pra që do të thotë ata që janë në gjendje edhe më të rëndë. Si e shikoni këtë situatë? Çfarë po ndodh? Më dëgjoni? Po, tani u dëgjoj. Okay. Po thoya që shtimi i numrit të rasteve është ajo që ne arrim të dallojmë në këtë moment. Unë nuk besoj që rritja rasteve, le të themi, lidhet aq shumë me rastet realisht në popullat, se sa rritet me shtimin e numrit të tamponeve. Pra praktikisht vazhdojmë të jemi, vijojmë të jemi në një përqindje që shkon rreth 20-25% të çdo të rasteve të tamponeve të kryera të cilat janë pozitiv. Kjo tregon që nëpërmjet paktën të vetmes mënyrë objektive që është testimin popullat, vëmëre që kemi një situatë konstante. Natyrisht shtimi rasteve në spital duhet parë dhe ajo në një mënyrë komplekse, sepse si që ka shtime rastë e spital, ka dhe shumë persona, ka shumë individ, dëgjojmë për ditë të cilët dëshirojnë të mos vinë në spitalet Covid të Tiranës, qëndrojnë në shtëpi ose qëndrojnë në shërbimet e urgjensave të spitaleve rajonale, kështu që realisht situata është serioze, por ajo që ne mund bëjmë këtë moment është vetëm, ose ajo që ne po bëjmë këtë moment është vetëm të numërojmë teste, të numërojmë tampone dhe të numërojmë personat e infektuar. Ajo që duhet bëhet është dhe të shikohet, le themi, çfarë lloj virusi po qarkullon në Shqipëri, dhe të kuptohet një çik edhe në mënyrë objektive, dhe popullata e cila po preket në këtë fazë të pandemisë, po flasim për një popullat më të re, po flasim për raste më të reja të rënduara ose jo. Na thuajnë këto informacione nga mjekët klinicistë, të cilët padyshim reflektojnë eksperiencën e tyre klinike në shërbimet përkatëse, por në këndvështrimin epidemiologjik, kjo do ishte një informacion më i vlefshëm për të kuptuar edhe në çfarë momenti jemi dhe kush janë, po themi, tendencat e javëve mbi. Po, a është pak i vonuar vendin të paktën me këtë studimin e rasteve, çfarë variante po qarkullojnë në Maqedoninë e Veriut? Akademia e Shkencave thotë se ka 20 variante të COVID-19 që mutacione që qarkullojnë, ndërkohë që është identifikuar edhe mutacioni i virusit britanik, siç njihet tashmë, po kështu edhe në Kosovë. Një shtetasë shqiptare u identifikua në Gjermani se ishte bartëse e mutacionit britanik. Është pak e vonuar Shqipëria në analizat e këtyre rasteve, çfarë po ndodh, çfarë variante po qarkullojnë në Shqipëri, si duhet sjellë ndaj tyre? Po unë do thoja që nga njëra anë nuk ka asnjë arsye të mendojmë që këto variante të reja, të cilat shtohen vazhdimisht, të mos jenë prezente në Shqipëri. Dhe nga ana tjetër unë mendoj Por që këto zyrtarisht informacione. mohohet një gjë e tillë. Por në qoftë se ju nuk doni, ekziston një aksiom që thotë në qoftë se nuk doni që të ndodhë diçka, ose atëherë mos e kërkoni atë. Kështu që fakti që një person, le themi, shqiptare që udhëton në Gjermani u kap me këtë variant, fakti që persona nga pothuajse gjithë Bashkimi Evropian ku ky variant qarkullon udhtojnë lirisht në Shqipëri, pothuajse lirisht, nuk po e krahasoj me periudhën para një viti, por lëvizja tashmë, le themi, ka marrë ca trajta të një lirie të caktuar, të parë në një kontekst caktuar. Pra unë nuk mendoj që këtu do ishte e vlefshme që diskutonim nëse ka hyrë apo jo ky variant. Ajo që është e rëndësishme është të testohet dhe të kuptohet se sa shumë ky variant, le të themi, qëndron ose jo në themel të këtyre rasteve të reja. Sepse variantet për cilat po flasim janë variante rreth të cilave nuk ka prova, ka vetëm spekulime
që prekin më të rinjtë apo riapin më shumë raste të rënda apo vdekje. Pra, të paktë në ato që botojnë institucionet ndërkombëtare, shkencore, këto fakte nuk janë të vërtetuara, por nga ana tjetër janë variante cilat pranohet që kanë një nivel transmetueshmërie më të madh. Pra janë viruse të cilat për shkak të mutacioneve që kanë pësuar, realizojnë një lidhje më të fortë antigjenike me qelizën, me receptorin, kështu që edhe mundësia e depërtimit virusit në qelizë dhe fillimit të fazës klinike të sëmundjes është shumë më e mundshme. Kështu që për të përgjigjur, unë nuk mendoj që duhet të ndalemi nëse ka apo jo, po unë mendoj që duhet realisht që kjo të shikohet më në themel, sepse duhet kuptojmë nëse ka diçka të ndryshme në valën ose në rritjen numerike të këtyre dy javëve, apo thjesht është një çështje testimesh janë shtuar. Po, po çdo shtet vepron në bazë të studimeve që ka, bën kufizime të mëtejshme apo lehtësime masash, pra është edhe studimi i rasteve çfarë ndodh është e rëndësishme në këtë rast apo jo. Absolutisht po, ajo që po thoja është duhet shkojmë për te faktin nëse ka apo jo nga ky variant, duhet kuptojmë sa shumë raste janë dhe sa shumë këto variante shpjegojnë këtë fazë të epidemisë në Shqipëri. Konkretisht, jemi detyruar që vetëm t'i referojmë, unë besoj që ka dhëna shumë se sa, ka më shumë dhëna nga ato që qarkullojnë në media, për i referojmë burimeve zyrtare, institutit shtetë publike, kështu me radhë. Unë besoj që, sepse dëgjuam, vetëm pas rastit vajzës që udhëtoi në Gjermani nga Shqipëria, që do fillojmë të nisim, paktën kështu ishte cituar nga disa media, do fillojmë të nisim dhe tampone në rrjetin europian të survejancës laboratorike, pra ne nuk e dim se sa raste janë dërguar, sa prej tyre kanë ardhur, po thuaj se gjithë kanë ardhur negativ, fakti që nuk e pranojnë, po nëse kanë dërguar 10 apo 100, pra janë dy emrues të ndryshëm të cilët japin dhe dy siguri të ndryshme në vetë vete. Kështu që unë besoj që të dhënat që ne kemi në përdorim, apo që ne mundohemi të interpretojmë, janë shumë të pakta, por janë më të pakta se sa ato që ekzistojnë. Pra, institucionet në Shqipëri, pa dyshim që të dhënat në raport me rastet, me pozitivët, me të shtruarit, e tjerë i kanë, ka një database që mblidhet, analizohet ndoshta, por këto dhëna, ose edhe konkluzionet bazuar me këto dhëna, nuk na bëhen ditura. Pra, jemi detyruar që të bëjmë interpretime shkencore, nëse mund të quhen, bazuar mbi lajme të një natyre gazetareske, cilat thjesht janë të cunguara dhe nuk janë plota. Kjo është e vetmi. Doktor, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Të uroj ditë të mbarë. Faleminderit dhe ju.